Po i bi trop si me kanë të folë të shpia. E di që kjo që po foli sot është jashtë logjikave të njerëzve të kësaj kohe. Njerëzve të kësaj kohe. Por që ata po tham të kësaj kohe, për shkak se kjo është e logjikshme, mirë po në këtë kohë është shumë vështirë me kuptu këtë temë. Maj e mend qëta. Thot Allahu Azza Jall: "Li kulli ummetin ja'alna mansakan." Po çdo umet që kanë para neve, e ka bo Allahu Azza Jall ka një ditë të veçantë, si ditë bajramin, si ditë e veçantë kanë e tyne, në të cilën ditë ata e kanë falenderu Allahun Azza Jall që ju ka dhanë Allahu Azza Jall en'am. En'am, ma në men këto, ju thot Allahu Azza Jall, love, deve, dheve dhe dhive. Këtu janë en'am. Por këto katra, ku me fol tash, deri në Bajram me lejen Allahut Azza Jall, sa të na jep Allahu Azza Jall leje me fol, për shkak se është jashtëzakonisht me rëndësi. Qëto katra, en'am, ju thot Allahu Azza Jall, është një sure që ka në surja En'am. Këto katra janë shumë me rëndësi për njerin. Mirë po thash edhe njëherë, logjika e njerëzve në këtë kohë nuk mundet me kuptu pse janë me rëndësi këto. Thot Allahu Azza Jall, shiu kur bjen, që e nxjerr bereqetin pej tokës. Thot Allahu Azza Jall: "Mata'an lakum wa li an'amikum." Është për juve edhe për en'am të juve. Për neve dhe en'amve, na dhe lopë bashk, na dhe vetë bashk, për juve dhe për en'am të juve. Pse? Basabar e merr vesh. Thot Allahu Azza Jall: "Amaddakum bi an'am." Allahu ju ka dhënë juve en'am, këto katra, wa benin. Edhe ju ka dhënë fëmijë, evlad. En'am edhe benin. Këto katra, lopët, dhet, dhit, devet, edhe fëmijë, këto katra. Po tham, logjika jonë në këtë kohë nuk e rro këto. Po basabar. Por me ta lehtësu me kuptu pak, janë kurbanat tonë, musliman. A nuk janë të veçanta? Janë kurbanat tonë që i bojmë për Allahun Azza Jall. A nuk është e veçantë kjo? Kjo është e veçantë. Tash fillove me kuptu. Interesant është kur të kuptojsh komplet temën. E kuptove? Për çdo umet e ka bo Allah Azza Jall ka një ditë caktume në të cilën ditë ata e kanë falendëru Allahun Azza Jall që ju ka dhënë en'am. E neve? S'ka. Na s'kem. Ja na s'kem. Neve s'na ka dhënë Allahu Azza Jall. Na ka dhënë Allahu Azza Jall. Gjithsesi. Mirë, por na nuk duhen as me ditë. As na intereson me ditë. E di kush është kjo? Thot Allahu Azza Jall për haxhin. Thot me shku në haxh, por me i pa, me i dëshmu mirësitë që na i ka dhënë Allahu Azza Jall neve, edhe me përmen emrin Allahut Azza Jall që na i ka dhënë en'amt. A s'te ku ka krejt për me kanë njëjtë, veç me vesh atë ihramin edhe m'u dok krejt njëjtë, na kena kujtu që veç për m'u dok krejt njëjtë është haxhi? Është për me falendru, me kanë ti dëshmitar i mirësive që ti ka dhënë Allahu Azza Jall, edhe me përmen, me madhru emrin e Allahut Azza Jall që na ka dhënë en'am. A kur nuk të ka shku menja pse jo me prej kurban mas Bajramit, pse te ai tjetri Bajram atje me prej kurban, kur s'ka shku menja? Pse me prej kurban na? Pse me prej kurban? Çka është puna e kurbanit? Kurbani është piktyne o musliman, pe en'amve, e tash pyetje. Po pse en'am? Pse këtu kaq më rëndësi? Allah na ruajtë musliman, njerëzit, arabët, boshnjakët, turqit, shqiptarët, krejt në përgjithësi, qëtyne en'amve ju thonë hajwan. Allahu ju thot en'am. Që ky vllau ju, kur Allahu ju thot en'am, ju tham en'am. E nuk i tha me hajwan. Thot Allahu Azza wa Jall: "Wa inna ad-dar al-akhira", ndash me ditë kune i thot Allahu hajwan. Thot: "Wa inna ad-dar al-akhira", shtëpia e ahiretit, xheneti, hiya al-hayawan, ajo është e gjallë. Hayawan është e gjallë. Allahu thot për shtëpinë e ahiretit është hayawan, jo en'amt. Plus asajna ka shumë prej njerëzve që i pështjellin, jo krejt njerëzit. Do me thonë, hajwan i thojnë lopës, hajwan i thojnë macës, qenit, hajwan. Që kjo është niveli jonë musliman. Këtyne i thot Allahu Azza wa Jall en'am, këtyne katra, kurbanave tonë. Pse këto me rëndësi jo musliman? Qe pse, po foli tash si të shpia, qe pse këto me rëndësi? Por shkak se lopa, devet, dhet, dhit, kanë tamël për neve. Tamli për neve është ujë, baraz me ujë. Mishi për neve, mishi tyne, për neve baraz ushqim. Kimet e tyne, baraz për neve tesha. Lkurat shtroj, mloj. Sikur këto dhe i voni këna pas jastakat me kimet deleve. E kujtohet, e kena harru këtë kohë, për që ata po thamë këtë kohë, nuk na rrokën, atë që po do me folti për lopën. Lëkura atyne, për tesha, për shtroj, për mloj, për kulëm. Do me thonë, prej këtyne merr gjithçka. Dikun prej devenit muslimanëve, po i thëshin lopës shitore, dyqan, këti gjanta. Tamlin po, mishin po. Qa e që u konë sofra jona, për këtohet, djath, kos, buk. Çka u konë sofra që i në rrit. Edhe në diçka, por me kuptu çka janë në hamt. Veti atë që janë më të vjetër të shtëpia, që janë përmi 30, 40. Veti, thuj, a ka pas në familjet tonë, kur ka lind dikush, s'ka pas tamël fëmija, i kanë dhënë tamël dhis, tamël delev, tamël lopës. Elhamdulillah, e këna pas një lopi dhe ashmi ka pak tamël edhe ka mbjetu. Vllau, motra. Më njerëzit e kanë harru këtë kohë, kur t'ju folsh tash për en'amt, ju duket çmenduri. Tash, për me kuptu komplet temën, çka të kënë en'amt? En'amt të kënë baza e ushqimit. Baza e ushqimit ton janë en'amt. Tash kur të bëjmë kurban, është sikur kur thojmë, kur të presëm një kurban, është sikur kur i thojmë Allahut Azza wa Jall ushqimin tem, të pimrit tem, të hangrin tem, shtrojën tem, mlojën tem, veshën tem, e baj kurban për ty. Pse? I kum bë kurban en'amt. En'amt janë krejt këto. Po pse që fillove tash me kuptu pse janë kaq me rëndësi en'amt. Pra mendohet, thot Allahu Azza wa Jall, ju ka kriju juve, wal an'am. Juve ju ka kriju, wal an'ama khalaqaha, edhe en'amt. Këto katra i ka kriju Allahu Azza wa Jall. Nëse don hala me kuptu, lexon surën Yasin. E sheh kush janë en'amt, n'dash me marrë vesh kush janë en'amt, lexo në surën Yasin. Për me marrë vesh kush janë en'amt. Unë nuk po zgjerohna shumë ma, ma në këtë temë. Vetëm po të kallzoj që en'amt janë kurbanat tonë. E na duhet me mësu me fol për kurbanat tonë. I ka përmen Allahu Azza wa Jall, ka thënë tet çifte, ma në men musliman, në arabisht tet kur thot Allahu Azza wa Jall çifte, na i thojmë katër çifte. Do me thanë, në arabisht thuhet tet çifte. Në gjuhën tonë i thonë katër çifte. Do me thanë, një çift i ka dy. Themanijete ezvaxh, tet çifte. Prej lave dy, prej deveve dy, prej delev dy, prej dhive dy. I ka thënë Allahu Azza wa Jall Nuhit alejhi selam, "Wa qulna ihmil fiha min kullin zawjayn ithnayn." I kena thënë, thot Allahu Azza wa Jall, i kena thënë Nuhit alejhi selam, merri N'ta, n'anije, prej çdo çiftit ka dy, domethënë i bjen, min el bakari ithnejn, prej love dy, prej deveve dy, prej dheneve dy, prej dhive dy. E qartë? A po sheh kush janë en'amt? Ajo çka po du tash për fund musliman, po du që ti me njoft kurbanat tonë. E ne jem tu fol për kurbanat tonë, për ato që kena me ba kurban për Allahun Azza wa Jall. Besoj që ke e qartë. E lusim Allahun Azza wa Jall me na fal. E lusim Allahun Azza wa Jall me na bo prej atyne që e njohëm dinin tonë. E falënderojmë Allahun Azza wa Jall për çdo mirësi që na ka dhënë Allahu Subhanahu wa Ta'ala.